Jemi në prag të 14 marsit dhe qytetarët sot I shihet teksa kryenin blerjet e tyre të fundit në pritje të ditës së nesërme. Le të ndjekim kronikën e përgatitur për të njohur më tej me origjinën e kësaj feste. Dita e verës është fest me karakter të mirëfillt popullor, e cila rrjedh nga thellësia e identitetit të jetës sonë ilire. Studiuesit e fushave etnokulturore e jo vetëm ata, nëpërmjet hulumtimeve kanë sjellë të dhëna interesante, duke na paraqitur festimet, origjinën e saj me ritet pagane, si një thesar të patshmuar të kulturës. Është dita në të cilën stërgjyshërit tan, kur s'kish lindur edhe krishterimi, kremtonin bashkë me romakët dhe me grekët e lashtë, perëndit e luleve. Në zhvillimin e saj, ajo përshkohet nga tipari I gëzimit njerëzor, që pasqyron kalimin e dimrit I cili mbyllte njerëz brenda mureve të shtëpisë dhe për të rritjen e natyrës në pranverë. Ajo hyn në zonë këtëstin dhe si pas traditës së mbetur, të ruajtur e përcjell në trevat shqiptare, veçanërisht në ato të Elbasanit, festohet më 14 mars. Është rizgjim në punë e lëvizje të jetës, shëndet e mirësi në familje, shoqëri dhe miqësi. Ndërkohë që tradita ndërshekuj kërkon përgatitjen e embelsirës tradicionale, që të gjithë e njohin me emrin Ballokumja, shpesh duke cilësuar edhe qytetin e origjinës, Ballokumja, Elbasani. Kjo lloj embelsire bëhet me pak përbërës dhe ka një formulë të veçantë gatimi, por receta origjinale përmban edhe përdorimin e ujit të finjës. Në prag të 14 marsit, ditës së verës, më trego pak si po I përgatisni Ballokumjat në recetën tuaj tradicionale. Receta tradicionale e Ballokumjave është 1 kile miell misri, mielli misri duhet jetë I imët, 7 kokra vezë edhe 1 kile gjalpë. Gjalpi duhet jetë I fshatit, bio. Gjalpi duhet jetë I fshatit. Nëse Ballokumja na do shumë të mirë, duhet jetë I fshatit. Më pas si procedohet? Tani merret gjalpi. Gjalpi duhet jetë pa ujë, merret gjalpi, sheqeri, rrihet mirë e mirë. Pastaj vendoset mielli, është një procedurë shumë e thjeshtë, por është njëkohësisht dhe delikate. Ka zanafillin e vetë dhe do të çdo terezinë e mundshme të gjitha. Ka ndonjë sekret? Jo, nuk ka asnjë sekret. Në më përpara I shtishin edhe I hi plakat, mund t'i shtish, po edhe se nuk I shtish, se tani sopat e drurit shumë pak njerëz kanë edhe nuk gjendet. I vendosësh hiri, I shtish ujë edhe ai ujë I futësh pak Ballokumjave që të rrinin të shkrifta. Keni marrë shumë porosi këtë vit në krahasim me vitin e kaluar duke llogaritur edhe pandeminë. Duke llogaritur pandeminë, unë si vjet nuk kam bë shumë se kisha frikë. Se vjet në datë 12, siç e dim, u izoluam. Edhe unë gjithë ato Ballokumje që kisha bë, I shkova kot, unë kaloj gjithaj mall, edhe si vjet I kam Bë shit, ja dhe tani jam duke bë Ballokumja. Një mesazh për të gjithë shqiptarët atëherë për ditën e nesër. Uar ditën e verës, një verë sa më e marrë dhe mos e pafshim kur pandeminë më. Inshallah na kalon me këtë verë. Të dhënat e instat nga anketa a forcave të punës tregojnë se numri të punësuarve ran ndjeshëm në 6 muajet e parë të vitit, teksa karantina bllokoi aktivitetin ekonomik për gati 3 muaj. Në tre mujorin e tretë pas hapjes së vendit dhe aktivitetit të turizmit, punësimi u përmirësua ndjeshëm dhe mbi 30.000 persona u rikthyen në punë. Efektet pozitive të turizmit në tre mujorin e tretë u shuan në tre muajt e fundit të vitit, si rrjedhoi tre mujori I katërt ka sjellë sërish një ulje të ndjeshme të numrit të punësuarve në vend, minus 21.000 në krahasim me tre mujorin e tretë, duke bërë që viti më I vështirë që nga 1997 të mbyllet me rreth 23.000 të punësuar më pak. Për gratë, shkalla pjesëmarrjes në forcat e punës është 60.5%, ndërsa për burrat ky tregues është 77.2%. Për burrat, shkalla pjesëmarrjes në forcat e punës është 16.7% më e lartë se sa për gratë. Krahasuar me të njëjtin tre mujor të vitit 2019, shkalla e pjesëmarrjes në forcat e punës për gratë është ulur me 1.4% dhe për burrat është ulur me 0.5%. Shkalla zyrtare e papunësisë për të rinjt është 21.7%. Krahasuar me tre mujorin e katërt të vitit 2019, shkalla e papunësisë për të rinjt në tre mujorin e katërt të vitit 2020 është 0.3% më e lartë.
Krahasuar me 3 mujorin e 3-2020, shkalla e papunësisë për të rinjtë është rritur me 1.0 pikë përqindje. Në këto të dhëna, shohim që pandemia ka ndikuar në disa aspekte, duke ulur pjesëmarrje në forcën e punës, duke rritur papunësinë dhe sigurisht duke rritur papunësinë tek të rinjtë dhe njëkohësisht duke rritur dembelizmin.